جامیت یان شپیت ته لکمانی چی پرمندت من قرآن کتر پروسی یا کادان دیالیت ود چیلش پروسی پار پروسی دیت چی پرندیت موس میتان از اوفین پروسی ترت Me urdhërun të mirë dhe me ndalun nga keqja. Dhe porosia e fundit, porosia 4. Me qenë njeriu modest, i thjesht, i lehtë. Shumë bukur. Zoti ju ruaj. Muaji i Ramazanit. Muaji i Ramazanit, muaji i mëshirës, pranvera e zemrës, veprimi së mirës. Muaji i Ramazanit, muaji i begative, lexim i Kuranit. Falja e teravive, muaji i Ramazanit, muaji shpëtimit, adhurim ndaj Allahut, muaji shpërblimit, muaji Ramazanit, muaji së vërtetës, falja e gjinaheve, përmirësimi i vetës. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazani për muslimanët është muaji i Kuranit, është muaji i falënderimit, i falës dhe i udhërimit. Agjerimit të shpia drejtë të Zotit, të bënd t'ja falë shpirtin ati, o Zotit ju një mahtë në bënë neve që të arri këtë mërkulli. Në akshamë, kur thretë të zani, në afton sofra e iftari, të gjithë prishim agjerimin dhe i kthehem pra pushimi. Në akşam kur thretë zani, në afton sofra e iftari, të gjithë prishim agjerimin dhe i kthehem pra pushimi. Ramazani, në ditët e para të Ramazanit, për muslimanët janë rahmet, në këtë muaj filloi shpallja në mendjen e të dërguarit Muhammed. Këtë muaj të bekuar, të gjithë e presin me dyrim, bijem sesh dhe për Allahun duke i bërë adhurim. Të gjithë muslimanët bëjnë ibadete, me gëzim agjerojnë, për mirësim dhe begatit, Allahun e mëdhëruar falënderojnë. Thonë të nuk është cimbrëm, thonë të qjeli të gjithë dhe në bëzëqesh, thonë të fjojnë ata më mëshirë, kjo në ata ka emin i pare së fërë. Dhe këtë muaj ka një të bukur emër Ramazan, të gjithë e presi me gëzim në zemër, se s'ka femër të bukur se Islami e nuk ka libër me të shenjë të Kurani. Urime dhe me fat Ramazani. I pa ngrën, i pa uritur, i pa pir, i pa jetur. Ora shkon, uji kalon. Ethja s'na ka plon, Allahu fuqina dërgon. A gjëruar jemi, të uritur si jemi, ushqim kemi, Allahut falenderuës i jemi. Rabi e sëllë velatu e sërë, rabi të emel bilha e lamin. O Zot lëgëtësoja dhe mos e vërqërso, o Zot përfundoja me të natë mirat, amin. Jam mërzitur, jam mërzitur, du me dalë, me shkun qabe, namaz me falë, namaz me falë, me bata vafë, se atë e shumë se vapë. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ti mirë se vjen, shumë të mirë apo në bjen, të kemi pritur me shumë malë, faleminderit Zotit që jemi gjallë. Ti na thjellë në gjdo të mirë, lidhë shëjtanin me zingjirë, for të madhë namin e mbanë, se në ty Zotit që i kuranë. Në ty një natë veç sa ka vlera, ma se 30.000 në tjera, në ty ne kemi këna që si të parë, në akshëm kur ham iftarë. Në ahirës tjetra në mbërrin, kur të kohëmi e më përëndin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahume sali ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed, kema sala et ala Ibrahime ve ala Ali Ibrahim, inne ke hamedu me gjin. Allahume barik ve ala Ali Muhammedin ve ala Ali Muhammed, kema barik të ala Ibrahime ve ala Ali Ibrahim, inne ke hamedu me gjin. Poezi për Ramazanin, ora shkon, uji kalon, etja s'na ka plon, Allahu fuqi na dërgon, agjëruar jemi, të uritur si jemi, ushqim kemi, Allah falënderues të jemi. Bismillahirrahmanirrahim, li lafi kurejsh, i lafi himri, letes shita i osaj, felja budura beha dhe lbejt, Elladhi atam e hum min gjuhin, wa amene hum min hauf.
rrugën ti me melodrava, emrin tënd kur zurën goja, dritën tënde për herë të parë pava, zemër fort filloj të të dojë, sa ndëgjoj për ty o Muhammed. Esselamu alejke ja, ja Resulallah. Esselamu alejke Habibi, ja Rabbi Allah. Esselamu alejke ja, ja Resulallah. Esselamu alejke Habibi, ya Rabbi Allah, ya Resulallah. Bali puthi plot mal se shden, gjurme tua un po kërkoj, vdekja mbël seq mu ba, veç një herë në gjenet me t'pa, vetëm ty o Muhammed. Esselamu alejke ja, ja Resulallah. Esselamu alejke Habibi, ja Rabbi Allah. Esselamu alejke ja, ja Resulallah. Esselamu alejke Habibi, ya Rabbi Allah, ya Rasul Allah. Ebu Dherri Radi Allahu Anhu transmiton se i dërguari Allahut pas edhe mëshira Zotit qofmi të duke përcjell fjalet e Zotit të vetë ka thënë: ju me katoni gjatë natës dhe ditës, ndërsa unë ju falë të gjitha mëkatit. Andaj, lutuni ndaj me dhe unë do t'ju falë. Allah e Allah, Allah e Allah, për hajr, për hajr, o ky bajram e zemër, o ju musliman me shpirturi, me qoj panda me plodashni, pise bilila, për hajr, për hajr, o ky bajram e zemër, o ju musliman me shpirturi, me qoj panda me plodashni, fise bilila, fise bilila. Erdi dite madhe, zemra se të fëllzohet. Allah e Allah, Allah e Allah. Na erdi bajrami, sa mirë po festohet. Elhamdulillah, elhamdulillah. E thirë vla o vla unë dhe motrë motrën, për hajme ja ba, Allah e Allah. Hatri dash një thane, bashkështu në sofre, of me bismillah, Allah e Allah. Për hajr, për hajr, o ky bajram e zemër, o ju musliman me shpirturi, me qoj panda me plodashni, fise bilillah. Për hajr, për hajr, o ky bajram e zemër, o ju musliman me shpirturi, me qoj panda me plodashni, fise bilila. Allah e Allah, Allah e Allah. Fëmijët e gëzuar, dyerve të rokasin, shkojnë me babajram, shkojnë me babajram. Dikush me dhurata, dikush për qafime, paqe selam, paqe selam. E si vla o vla unë dhe motrë motrën, për hajme ja ba, Allah e Allah. Hatri dash një stane, bashkështuj në sofrën, of me bismillah, Allah e Allah. Për hajr, për hajr, o ky bajram e zemër, o ju musliman me shpirturi, me qoj panda me plodashni, fise bilila. Për hajr, për hajr, o ky bajram e zemër, o ju musliman me shpirturi, me qoj panda me plodashni, fise bilila. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, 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 Allahu.
këto qaste të bajramit Buz që shtyra e muslimanin Sot ka gzim bota islame Knon kurane e srete zane Gzohu, gzohu o muslimane Sot festojm bukrin bajrame Ramazanin me plot begatije E për cili me krenarije Me i bade e ziker zotin Kalojn ditët e mot motit Gzohu, gzohu o muslimane Sot festojm bukrin bajrame Gjithë natyra në formën e vet E mazron zotin e vërtit Gzohu, gzohu o muslimane Sot festojm bukrin bajrame Rabia Silvelatu Sil Rabite Membil Hajramin O Zot letësoj edhe mos e vështirëso, o Zot mbaroj me të mira, amin. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين